për sulmuesin dhe nga ky kënd që nuk është i lehet për të shënuar, lë shumë për të dëshiruar edhe reagimi i portierit. Po me argohën së tjullë vetë. A ka mundësi shumë shkurt? Po, trajna. Po, nëse ka mundësi. Ju vetëm kjo situatë, po zakonisht Suare ka lujt në fazë mbrojtjes 4-1-4-1 me Bosnjakin për mbrapa, edhe kjo 4-shja, ju vetëm këtë rast, po thuj disa herë me pasime mes këtyre 4 lejtarëve të mojnë këti reporti, edhe disa herë ka ndalë në kësi situata. Në këtë rast, kur merë topin nga Shqioni, është një mjetë taktik, është të vërtet që ja dorëzoj topin në basë pranimit, mirë po është një mjetë taktik në fazën e sulmit dhe zakonisht dorëzimi topit lejtarit tjetër i pamundësën mbrojtjes kundështore. A ma ti përdu si kjo ka qenë e qëllimshme, a? Kjo e qëllimshme, pa tjetër ja la topin. E qëllimshme pa hiri. E qëllimshme pa hiri, e la topin pasi se pranoj mirë. Topin nuk e pranoj mirë, për po, ja dorëzoj topin. Pasi nuk e pranoj mirë. Kjo lëvizje Janusit, edhe dhonja topit, është një mjetë taktik që shuzot shumë fazën e sulmit, edhe në këtë rast, shumë letë sulmusit dalin pozitat favorshme. Më në lëvizja mbra pashpimis, ose ne që... Ma shumë përdo këtë dërvjelësi, edhe Janusit që e ka letëzu mirë situatën, se e qëllimshme nga Gashjani. Jo, Gashjani dashti me marë, me për pastaj... Ka mujtë me vazhdo, mirë, po kjo është një dërëzimi tope. Po që është shuzot, jatë zakoni shumë, kur është mbrojtja organizume mire, dhe vetëm këto lëvizje, dërëzim pranimi i topit, mundësën që pastaj me... Të shijet edhe lëvizje Janusit që vjen me kërku topin, për me lujt top të këthym, në më tonë që ajo e për afrësisht e njëta, që Janusit e bën për shkak të edhe përvojës që ko, edhe normal që edin... Oshtë të vërtet që se pranoj mirë, mirë po pasaj ja dozoj topin. Topi kërë këthejet mrapa, futbolisti që është me ftyrë e ka gjithë shfaqen për para. Këto është fakt që aj nuk e pranoj mirë, edhe në momentin që e ka po Janusin, normal që përvoj sa ka Janusin, aj s'ka as vjetë, edhe shumë me leci e ka lëshu topin për ta. Gjithmon dërzoj topin, ose i për topit, ati futbolisti, i cilë me ftyrë ka përta kundërshtore. Pra të edhe është dojnë një aksonin bukur, pa vërësisht, normalisht edhe në moment të saktume edhe gabimet ose qëllimet po delmit. Në fërë funi finalizimi ka qënë bëjë. Po, shumë shpesh kemi po lopin stota 3-3 ose 3-4. Më thonë që konë qëllimi me sfërshurve, të cilët me ljoj me pasimet shkurta, kanë arrit që dolin pas shpinës me sfërshurve të Suarekës. A shumë rrasin tjetër? Me gullin tjetër. Se veç gullat e këmur. Kemi edhe gullin e tretë, lo. Një koridor i lënë, një apsir, fenomenale, për cilin dë me sfërshu. Këtë e ndërzu? Sigur, është ljohë. Jënë ljohë, suare i ka. Nashta? Jo, nuk jënë ljohë, dhe ndërzu ma mirë, shumë thonë. Se këta kanë fitness aktiv për me lujtë, po ka dek motivin, nashta. Të qaste, por si do që t'jetë e papranushme. Se... Në të ndodhë një skuadrë që pretendon këtë lartë në tabelë. Po, se nesër mas nesër në ndodhë dhe duhet me këthi lojë, se zësirë gjithmonë skuadra e cila avanca. Ja, përshojmë situatë një kunder një, me te për arsi, apsin para vetës, edhe pse njëri për i futbolistëve pas shpinës së numërit 7, Susurit, ose Bosnjakun falë, është i pozicionum për të kriju një mburoj, një... Qaj du të me qenë Donat Hasanaja? Nuk e shënë. Mirë po, mirë po, në anën tjetër, futbolisti Lopit e ledzën mjaft mirë situatën dhe kërkën që me atë tupin e marë të tërjek edhe mëtej njërin prej qëndër mbrojzve. Letë vazhdoj me filmin. Një ma shumë apsirë në qëndër pas të. Po. Letë. Tjepër shumë letë, bre. Letë shumë letë. Pa dhim se është letë. Kur e shikon kështu. Edhe që si janë baftivës. Oja, po është, pa tjetëra, po futbolisti që kemë bra pa tjetë, në kush ka qenë? Në nëmër 10. Saj futbolisti dohet më mbulu me ko. Aj lëshohet, dhe thot, aj ka qenë 10 metra para baftivë ka qenë para ti. Këtë kundrë tërme qenë. Dhe thot, futbolisti ose lojtari i se vareka se me samin që të shkur bisedun këtu. Dhe thot, blokimi ose mbulimi i apsiles edhe. Nuk më në shumë letë ashtë në ardhë situatë me godit. Së të krasni që ke shumë përvojnë futbolin e Kosovës e dhe mire dhe edhe si frimon.
sa janë të rëndësishme në ligën tonë për qëllimin final, le të themi ato mini serit brenda kampionatit, ose serit pak më gjata të rezultateve pozitive. Llapi ka pas problem me labilitet me ose jenë formës, këtë kampionat i lidi 3 fitore radhazi. Sa janë të rëndësishme serit të tila fitore në përgjithësisht në kampionatin tonë? Shumë janë të rëndësishme, sidomos skuadrat cilat e te i kalon, do thot krize, ku mund zgjat maksimumi deri në 2 loj, është e te për te vendosh, loj e tret, por po thuj se me një ndeshje mesatore, ose nër mesatore edhe do thot i fiton 3 pikën. Nëse vazhdo ma shumë se 3 loj, atër e një krizë të thellë, edhe është jashtë zënë kështirë pas taj të nëzirësh për asoj krizë. Skuadrat e mira, skuadrat e mëlloja, me shumë përvoj, me shumë kvalitet, e përbalojnë shumë alet. Mu pra të shkak, kër është e rënditje tabelja, si në mësat 3-4 skuadrat në atëm, vjen momenti, gjdo skuadrat e ka krizën e vetë, vetëm varet kur do të kaplion. Në fillim mes ose në përfundim kampionatit. Por, ato e në skuadrat cilat malet e përbalojnë, sepse kanë shumë cilësi, kvalitet edhe përvoj. Por nese, ndonjë, pre aty në skuadrat, i zgjatë pak ma te për atër është, shumë problematike, a mos flasim për këto skuadra që jenë mesatore. Zakonisht ato skuadra që kanë festimin e shkur të fitores, ato më rrinë me shku nalt. Ndërsa skuadra që bëjnë i fitore dhe pasaj festojnë një alë ditë, ose... Por për bëjnë keqa? Ndryshë skuadrat e... Skuadrat që jenë për titull kampion, ata e kanë... E kanë festat e shkurta. Edhe mas 5 ndeshjeve e kanë festin e shkurta. Ka qenë viteve të kalume, po besoj edhe vitin e kalume dhe ma erët lapi që këtu festimet i ka pas ko gjatë egzagerume. Po besoj këtë vit është pa... Ma i qetë, ma i rezervuar. E tome dhe trajnerin batatina jove në kalume. Nuk janë të këqia festimet e egzageruar. Mendoj që festimet e gjata ato prishin problem. E shkaktojnë problem. Nëse ti feston me 2-3 ditë, Si, ku më përgatit për lojnë tjetër, a? Po, festa vazhdojnë të dilën, të honën fillon... Përgatit për lojnë tjetër. Bisar, edhe kur në përgjithësi në opinionin Kosovar ka bizutruni loj bindje le të teme që Llapi është kandidat shumë serios për titull, dhe gjithka ti ke pas rezerva tua. Viteve të kaluar, po flasim, këtë vit, si po duket kjo skuadër e Llapit, në studion tonë është tanë që është kandidati kryesor për titull të kampionit, apo jetosh me këtë mendim? Kryesori, ndoshta bashkë me... Jo, bashkë kryesori. Bashkë me kërkonheqë. Unë mendoj që kryesor bashkë me dritën edhe Balkanin dhe ridiku. A, ishtë bonet 30% ligës, tash? Po, mirë. Unë mendoj që këto trija prap kanë me qenë që kanë me thunë fjallën kryesore. Me gjitha të, unë mendoj që më shumë se vitet e kaluara ka mundësi Llapi, për shkak se ka rujt gogja mirë kontingentin e futbolistëve që ka pas, nuk i ka pas ato aventura që i përmendi Llapi të shkuarjes dhe orjes, 3-14-15 futbolist lëshoj, meri 2-13 tjerë, po ka bu lëvizje më të menqëra me futbolist më cilësor, ka mbajt futbolist, ka marrë një futbolist si Blend Baftiju që unë mendoj ndërshta ndër pikat kryesore të saj skuadre, edhe futbolist të tjerë që një famnyre po i përdorë, sikur të lëndimi i qendër mbrojtësve, po i përdorë edhe Hamdi Namanin, por edhe ndryshimet e pozicioneve të disa futbolist që po jepin frytet e veta. Kështu që në këtë aspekt, mendoj që jënë pjek mjaftueshëm si në shtabin teknik që ka marrë edhe burim shalën në një ndimese madhë, unë mendoj për të, edhe në aspektin e futbolistëve ku po shfaqin lojra më të pjekura, edhe mendoj që jenë shumë ma konkret në ndeshjet e tyre se Llapi në vitet e kaluara ka pas shumë vështirësi me fitu lojë si vendas. Shumë pesimist ke qenë të kaluara në për Llapin pas kanë bindë dhe ty. Jo, është realitet, na kemë folë veqa.